kishtë të lensuare i kanë për të punuar në Prishtin. Por dite e pare punës dole të jetë tragike për veprim bukoshin. 24 vjeqari humbi jetën në vendin e ti të punës, në lagjen Prishtin e rej pas ore 17.00 të sëhenës. Dërkot të shtatë nuk u latë të filmonte në vendin kundodhi rasti. Por televizioni mërvesh se i ndjeri kishtere nga kati i treti kësa i ndërtese, saktësisht në vendin e parapar për ashenësar, e lëndimeve të mara e nuk arriti tjube i balë. Ndërsa ndërrojit në QKUK, rasin e kanë konfirmuar edhe në policinë e Kosovës është raportuar se viktima më ashkull Kosovar, për derisa ishte në vendin e punës në rethana të panjohura, ka karën nga një lartësi e ndërtesës. Viktima është dërguar në SQKUK dhe nga lëndimet e mara këndëruar jetë, një sitet për katë se janë duke hetuar rastin fatën e njëci dhe 24 vjeqari dheri me tani e kam pasur edhe disa punëtor të tjerë. E numëri tyre si pas sindikatës e pavarur të sektorit privat është shqetsuës. Fatë kështështë dheri me i kemi 12 punëtor të cilët kanë humbë jetën e tyre në bandën e tyre të punës, që ka një farëforin për po themi është gati për po thujësja rekord, kur dhjetë që nga marësi dheri në fond të qërëshorit e vendilisht korrikut në një farë formë kjo veprimtari sidomos në dëshmi bazis ka qenë e ndaluar dhe nëse vazhdon kështu atëherë mund të ndodhë që do të arrit një rekord fatkeqësisht për të kësht nga rastet e vjetë të punëtor në vend hyrje të, të punës. E gjash nga 12 punëtorët e vdekur si pas azemit janë në, në moshën 20 vjeqare, dërsa shtonë së shqetsuese është edhe mungese a madhe inspektorve në bikqërës në nivel vendi vetëm për mbikëqyrën e ligjit mbi sigurinë dhe shëndetin në punë, ndoshta kishte më qen minimumi që të kemi 100 inspektorë punës, e në nivel të Kosovës janë 33 inspektorë aktiv Në fund, Azemi thosë e nësë dhjetë përshën do të zbatoj ligji punës dhe marveshja kolektive. Raset e vdekjeve në punë do të ishën shumë të vogla. Dryshe vitin e kaluar në vend, u shënu ashtë atëmbëdhjetë raset e vdekjes në vendin e punës, ndërsa në vitin 2018 gjithsej 29 persona humben jetën tragikisht në punë.